Përshëndetje Daniela, çfarë po ndodh nëse linë e rithemelimit mbështetës besoi nuk është se mund të ketë, ndërkohë që protesta ka përfunduar. Përveç Zotit Berisha ka dhe deputet të tjerë të këtij grupimi në Seli? Në rëdil të përshëndes, në selin e rithemelimit vion që qëndroj kreu e rithemelimit i kryeministri Sali Berisha, pas përfundimit të protestës mbajtur, për rreth një orë para gjykatës lartë, aty ku në fakt ishte i vetmi që mbajti një fjalë për para protestuesve të mbledhur që prej orës 9, për para godinës gjykatës lartë ku po shqyrtohet fati i vulës Partisë Demokratike, ndërsa në këto momente në ambientet e godinës PD-së së rithemelimit nuk ka asnjë mbështetës, pra nuk ka prezencë të mbështetësve të protestuesve që shoqëruan ish kryeministrin Sali Berisha në marshimin e këtij fundit nga godina e gjykatës së lartë, në një marshim që në fakt pati vetëm një ndalesë godinën e Partisë Socialiste dhe më pas mbërritja apo përfundimi i marshimit u bë në selin e Partisë Demokratike të rithemelimit, pra aty ku ushtron veprimtarinë Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha, ndërsa në këto momente ky i fundit ndodhet në zyrë me bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, me sekretarin e përgjithshëm Flamur Nokën, por edhe me deputetë të tjerë, me cilët në fakt po pret vendimet nga dy gjykata, qoftë gjykata e lartë, por qoftë edhe vendimin e dhënë nga vendimin që pritet pra tjepet nga GJKO me një kërkesë të SPAK për arrest në shtëpi për ish-kryeministrin Sali Berisha, ndërsa teksa avokatët e tij janë paraqitur në SPAK. Vetë Zoti Berisha ka zgjedhur që të drejtoj protestën me gjasë e fundit që drejtohet prej tij përsa kohë që pritet pra vendimi më i mundshëm është ai i arrestit në shtëpi, ndërsa deklaroi ditën e sotme se vala e protestave do të vijojë qoft me Zotin Berisha, qoft pa këtë të fundit, pra ndonë se ende nuk e ka bërë të ditur nëse do ta respektoj vendimin e gjykatës apo nëse do ta shkel. Këtë të fundit Berisha deklaroi se protestat do të vijojnë, do të ketë protesta përpara institucioneve të krimit, e ka konsideruar ai teksa më herët ka paralajmëruar protesta edhe përpara godinës së SPAK, vetëm për të parë se si do të vijojë ky aksion i protestave në kushtet kur pritet vendimi ditën e sotme nga gjykata, pra nga GJKO, ndërsa ky i fundit pritet që të qëndroj edhe për disa orë në selin e rithemelimit dhe do të mbetet për të parë kur të jepet vendimi nëse do të zgjedhë që t'i drejtohet banesës së tij. Po? Ndërkohë, Daniela, në protestën e sotme, a kanë qënë deputet të tjerë të grupimit Zotit Bardhi apo edhe aleatët, apo ka qënë vetëm mbështetësit e rithemelimit të Zotit Berisha? Atëherë ditën e sotme protesta e thirrur për fatin e vulës së Partisë Demokratike, të paktën simbolika përpara godinës së gjykatës së lartë teksa shqyrtohet dosja e Partisë Demokratike, pra mblodhin protest pikërisht demokratët të cilët ai drejton. Për sa kohë që pjesa tjetër e deputetëve, qoftë deputetët e Gazmend Bardhit, nuk e njohin Zotin Berisha si kryetar të Partisë Demokratike dhe nuk e mbështesin procesin e nisur dy vite më parë nga ky fundit për të ndarë demokratët në pjesën e demokratëve që mbështesin si kryetar Sali Berishën dhe për të nisur më pas një proces të ristrukturimit në mënyrë të njëanshme të Partisë Demokratike. E përsa ko protesta u zhvillua ditën e sotme për këtë arsye, edhe deputetët e grupit të Bardhit nuk kanë qenë në protest, nisur edhe nga fakti që ata kanë një çështje tjetër dhe një ankimim tjetër sa i përket çështjes të drejtimit të Partisë Demokratike, pikërisht atë për rikthimin e Lulzim Bashës si kryetar zyrtarisht i PD-s në 29 korrik të këtij viti, ndërsa pra nuk janë bashkuar. Nuk ka patur as aleat prezent ditën e sotme në protest, të paktën edhe aleatët të cilët janë bashkuar zakonisht në protestat kundër qeverisë nuk janë parë sot në protest, ndërsa ka qenë vetëm po themi ekipi i ngushtë i Berishës. Protesta
në teren është të uthejshur nga Flamurën Oka dhe nga Klevis Baliu për të bërë, po themi, grumbullimin e protestuesve, por edhe orientimin e tyre, ndërsa gjatë protestës, pasi ka përfunduar fjalën e tij kryeministri Sali Berisha, janë ulur edhe, po themi, këmkrysh, për disa minuta e më pas ka nisur marshimin, si kurse e theksova më herët nga godina e gjykatës së lartë në drejtim të godinës së Partisë Socialiste, aty ka patur një ndales të shkurtër, nuk ka patur komunikime, por me gjitha të ka patur disa reagime si brohorima të protestuesve, të cilët e kanë konsideruar si një godinë krimi edhe godinën e Partisë Socialiste, ndërsa marshimi ka vijuar për në Selin, ku Berisha dhe mbështetësit e tij ushtrojnë veprimtarinë politike, pra në ish në godinën e ish Shqupit, nëse mund ta themi kështu, apo godina ku më herët ishte Partia Demokratike Zyrtare, por që prej ndarjes dhe që prej vendimit të Zhukrit, pra të agron Zhukrit, tashmë kjo njihet si godina ku ushtron veprimtarinë zoti Berisha dhe po themi është është prej kohësh aty. Ndërkohë, në këto, deri në këto momente, nuk ka një lëvizje të funksionarëve tjerë të Partisë Demokratike të Rithemelimit, si kurse e theksova vetëm në zyrë vion që qëndroj ish kryeministri Berisha më mbështetësit e ti më të ngusht, pra me ekipin më të ngusht, ndërsa nuk ka, po themi, lëvizje të tjera. Ndërkohë, është parashikuar, pavarësisht se zoti Berisha ndodhet në zyrë dhe do ta presi vendimin e gjykatës nga ambientet e zyrës së tij, është parashikuar një dalje për mediat e zotit Berisha apo lëvizje të tjera nga ana eksponentëve të tjerë të grupit të Rithemelimit në orët në vim? Deri në këto momente, në fakt, nuk ka një njoftim të paktën për konferencë për mediat e kryeministrit Berisha, nuk kanë munguar për gjatë ditëve, kanë qenë thuajse të përditshme daljet publike dhe konferencat e këtij të fundit, një ditë më para i mblodhi në Seli, me gjas duke pritur edhe vendimin e GJKK-s, në fakt u shty për ditën e sotme të rinjt, më pas zhvilloi një konferencë me gazetarët për çështjet, po themi që PD e Rithemelimit i ka në fokus si denoncimet për inceneratorët, ndërsa deri në këto momente nuk ka një po themi njoftim të zotit Berisha qoftë për dalje të tjera, qoftë për konferencë me gazetarët, por do të mbetet për t'u parë në orët në vijim, dita është e gjatë në rtil dhe paktën pritej që të ketë dalje dhe komunikime të tjera, edhe pse nuk ka njoftim deri në këto momente. Faleminderit Daniela për gjitha këto informacione, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim, shkojmë në tjetër lidhje të drejtë për drejtë. Kthehemi me kolegun Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, si shkoi mbarvajtja e protestës së grupit të Rithemelimit që në orët e para të mëngjesit pam të blinduar nga forcat policisë edhe gjykatën e lartë dhe në një moment ishte një komunikim i zotit Flamurën Oka me drejtorin e policisë të Tiranës, zotin Tonin Vocaj. Përshëndetje Nertil, në fakt godina e gjykatës së lartë duket se për herë të parë është rrethuar në atë formë pra nga ana e efektive të policisë, kryesisht ata të rendit, të cilët në fakt të njoftuar për protestën e rithemelimit morën të gjitha masat për mbarvajtjen të gjithë protestës. Megjithatë, në dallim nga komunikimet që janë bërë më herët me njoftimin që bëri Rithemelimi në lidhje me zhvillimin e protestës, kryesisht në afërsi pra të godinës së gjykatës së lartë dhe në afërsi të parkut të Rinia, në fakt duket se protestuesit që në momentet e para bllokuan edhe qarkullimin e automjeteve, gjë që policia nuk ishte njoftuar që do të merrej një masë e tillë, duke e gjetur deri diku të papërgatitur dhe një rradhë gjata të automjeteve të cilat nisnin pothuajse që nga nëntëkatshet në Unazën e Vogël deri në afërsi të kryqëzimit të gjykatës së lartë. Sigurisht që kjo çoi diku deri diku edhe në incidente të vogla mes protestuesve dhe drejtuesve të automjeteve, të cilët për minuta të tëra i binin pra borive për të kërkuar kalimin në drejtim të destinacioneve të tyre. Ka patur fillimisht një tentativ të zëvendës drejtorit të policisë të Tiranës, Luiq Vathi, i cili është drejtori për rendin, pra dhe sigurinë në kryeqytet, për të komunikuar me përfaqësues të Rithemelimit në tentativë për të liruar pra qarkullimin, por nuk ka patur një mirëkuptim. Nga ana tjetër është detyruar vetë drejtuesi i policisë Tiranës zoti Vocaj, i cili në komunikim me Flamurën Okën i ka kërkuar atij që të ketë një hapje të paktën të rrugës për ato automjete të cilat kanë mbetur pra pa lëvizur, por
sërish nuk ka patur një mirë kuptim dhe të gjithë protestuesit kanë qëndruar derisa protesta aty është mbyllur nga ana e vet ish kryeministrit Sali Berisha. Ka patur një marshim nëse do ta quajmë në këtë formë të protestuesve, të cilët janë udhëhequr nga Sali Berisha fillimisht në drejtim të selisë së Partisë Socialiste, aty ku janë qëndruar vetëm pak momente, çfarë normalisht ka detyruar edhe policinë që të ndjek pra protestuesit për të shmangur çfarëdo lloj incidenti që mund të krijohej. Në vijim protestuesit janë zhvendosur qetësisht në selinë e Partisë së Ri Themelimit, aty ku normalisht ka patur një fjalim zoti Berisha dhe më pas është zhvendosur në ambientet e brendshme të Ri Themelimit, gjë që në ka përfunduar pra edhe misioni i policisë të paktën në protestën e zhvilluar përgjatë ditës së sotme, ku mund të konsiderohet deri diku e qetë, edhe pse në fakt policia ishte papërgatitur në momentet kur protestuesit pra ndërhyn në rrugë. Në fakt, lirimi i rrugës është bërë me kthimin mbrapsht pra të automjeteve, ka patur disa momente kaosi për diçka më shumë se 40 minuta të automjeteve që vështirësonin më tepër edhe prania një numri të konsiderueshëm të autobusëve urban, të cilët sigurisht ngecën dhe të gjithë qytetarët pra që udhëtonin u detyruan të lëviznin nga aty në këmbë për të mbërritur në destinacionet e tyre. Megjithatë, mund të themi që gjithë bllokimi i rrugës të paktën për sa i përket automjeteve ka zgjatur rreth 40 apo 50 minuta, por në tërsi kur edhe policia arriti pra që të zhbllokonte situatën për të shpërndar makinat kryesisht në drejtim të rrugës së Kavajës, edhe më tej protestuesit qëndruan në rrugë kur u morë më pas edhe vendimi për të zhvendosur në drejtim të destinacioneve të tjera me atë përfundimtar pra në selinë e Ri Themelimit ku aktualisht nuk ka më protestues. Sigurisht që misioni i policisë do të vijojë për gjatë ditës së sotme, ka masa të shtuara në afërsi të gjykatës së posaçme aty ku po vijon për të mbajtur pra edhe seanca për sa i përket masës për shtrëngim të Sali Berishës që është kërkuar arrest në shtëpi, por me siguri në vijim kur të ketë edhe një vendim, do të ketë masa të tjera në afërsi të banesës së tij në rrugën Mustafa Metohiti, kur edhe vetë policia do të marrë në dorë nëse do të ketë gjithmonë një vendim të shtrëngimit të masës së sigurisë për ta ekzekutuar atë. Faleminderit Sokol Dema për gjitha këto informacione që na përcolle, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim në tjera lidhje të drejtpërdrejta gjatë hapësirës tonë informative.